Një biznesmen nga qyteti i Vlorës është grabitur në mbrëmjen e së shtunës të afërsisë të banesës së tij në lagjën 29 tetor në qytetin Bregdetar. Tre persona të maskuar dhe të armatosur në kërcënimin e armës si kanë marrë automjetin dhe një shumë prej 350.000 lekësh dhe 185 eurosh bukurosh malajt pronari një fast foodi në qytetin Bregdetar. Ky fundit ka kontaktuar menjëherë forcat e policisë së cilët janë vënë në ndjekje të autorëve. Grabicit kur kanë pikasur forcat e policisë dhe kanë kuptuar se arratia tashmë ishte bërë më vështirë, kanë braktisur mjetin tip Benz me targa AA 184 c në afërsi të fshatit Kote në vendin e quajtur Fusha e Murrës dhe janë larguar në këmbë. Errësira dhe terreni i thyr ka favorizuar ata për të shmangur forcave të rendit. Blu të vlorës kanë shëqyruar disa persona lidhur me këtë njarje.